keni atë butonin aty, mund ta shtypni që të kërkoni fjalë. Lajmi i mirë është se interpelanca që un kam firmosur dhe kërkuar për kryeministrin e vendit për deklaratën e tij për veriun e Kosovës nuk është rrëzuar, siç u tha dje. Lajmi i keq është që është shtyr. Bashkë me kërkesën dhe përpjekjen për të bërë një rezolutë të këtij parlamenti për ngjarjet me veriun e Kosovës. Është lajmi i keq se situata në Kosovë e sigurisë dhe e rrezikut nga Serbia nuk ka rënë. Dhe zhvillime qoftë në planin sigurisë, qoftë diplomatik, mund të ndodhin nga ora në orë. Dhe Kosovës e vërtetë e saj që ndrimi i parlamentit Shqipëris i vyen si drita e diellit. Prandaj vonesa prej një jave është e pakuptueshme. Aq më tepër thelbi kërkesës time për interpelancë me kryeministrin për të sqaruar nëse deklarata e tij që KFOR duhet të marrë në kontroll veriun e Kosovës, praktikisht si e kuptoi unë, për ta shpallur një protektorat ndërkombëtar që do të ishte, ta themi trosh, një hap larg ndarjes, është gafë politike dhe i qëndron, apo është një linje ti politike e qartë. Kam detyrën dhe ai detyrimin të përgjigjet mua dhe parlamentit për këtë gjë. Por, ju prej një ore keni drejtë. Ne ju kemi ofruar një spektakël gratis. Dhe unë jam personalisht shumë i turpëruar që nuk kam mundur të ndalë të situatë brënda familjes tonë politike, dhe i trupruar dhe para atyre që na kanë votuar, gjitha palve. I dashur Ingelet, i dashur Flamur, nuk ka faj fare Elisa, as këta, për deri sa ne këtu kemi 2 vjetë që shajmi, fyemi, sulmojmë njëri tjetrin. Peng një pal e peng pala tjetër. Dhe këtë debat nuk duhet të kishim ofruar tyre, kundërshtarve të anë politik, sepse pastaj përfundojmë që na lënë njerëzit në rrugë. Dhe si 14 maj përfundojmë si në Kukës, dhe mund të ndodhet edhe më rënd, në rast se nuk arrim pjekurim politike për ta vetëmbajtur. Fjalët, sulmet dhe akuzat. Dhe duhen mbajtur fjalët. I dashur miku im Flamur, se ndodh që ati që i thua peng për 6 muajsh, merr dhe bën kryetar grupi pastaj. Faleminderit. Po, zoti Berisha, më pas zonja Tabaku.